Me datën 18 do të shifni ushtarët e George Soros në një minerancë qesharake që do t'i braktisin gjithë demokratët, vetëm po e mbushën atë me njerëz të Partisë Socialiste, po i ndihmoi Edi Rama. Tani që po flasim, un kam informacione të pafund në Tiranë që Erjon Velia e ka shpërndar ushtarët e tij duke thirrur dhe duke u bërë presion apo duke kërkuar t'ju bëjë favore delegatëve në shkëmbim të mos pjesëmarrjes në datën 11 dhe të pjesëmarrjes në datën 18. Pra, dihet tashmë Erjon Veliaj është një nga luftëtarët më të zjarrt që PEM kryetari ka për mbledhjen e kuvendit me datë 18. Gjithashtu, shumë titullarë të qeverisë të zotit Rama janë duke luftuar në këtë proces kundër pjesëmarrjes në datën 11 dhe pro pjesëmarrje në datën 18 të kuvendit të George Soros.